tunë në kuptohet që kjo vlerë e caktuar parash, neve na bën të nënkuptojmë se kjo ka ulumtuar për rrethashmëritë dhe mënyrën apo ekzistencën e palës së dëmtuar dhe ka shitur në viktimizimin e këtij shantazhi. Dhe ky person, pa analizuar fare këtë grua, ka rënë prej këtij shantazhi duke ju ekspozuar vazhdimisht shantazhit të saj. Dhe, por në çfarë gjendje psikologjike do të jetë një person që ta mendoj edhe vetvrasjen rënë? Një gjendje tërësisht e lartë anktioze me një shoqërim emocionesh të natyrës depresive. Dhe që ta krijojmë një lloj fotografie të krejtë shantazhit dhe që të vish në atë gjendje të cilën e përshkruajtët ju, sa kohë do dhe çfarë lloj shantazhi do të më pas që personi me u zhyt në ato ujrat e vetvrasjes? Është shumë të shkruani, vetëm shikoni vlerën. Janë në pyetje 50.000 euro dhe gjithë ky proces por rroni, mendoj e lidhni ju gjithë procesin me çështje ekonomike sepse problemi me sa po e kuptojmë nuk kanë qenë çështjet ekonomike, sa kanë qenë pastaj ideja se e merr vesh familja dhe shkatërrohet familja. Ne po flasim për palën që ka shkaktuar shantazhin, pra. Okej, prej kondit tjetër. Po, në që se analizojmë viktima në këtë rast, i moshuari prej 71 vjetës, a i ka shqitur në pakontrolshmëri emocionale dhe ka rënë letësisht prej shantazhit. Por edhe një gjë kroni për të rishiku situaj. Persona, sepse duhet edhe t'i ofrojmë këshillim në mënyrë që t'i menjanojnë dhe t'i shmangin këto dukuri. Personat që të shmangin shantazhit, duhet fillimisht të vendosin kufi një dhe duhet të jenë njëkohësisht agresiv ndaj shantazhuesve dhe jo të qetë ose ashtu themi. Pra, sipas rekomandimeve psikologjike, viktima në këtë rast duhet i kthejnë në të njëjtën gjuhë shantazhuesve. Jo shantazhuese. Jo shantazhuese, por të jetë konsistent këmbgulës duke ruajtur integritetin e tij. Domosdo. Ky e ka humbur fare integritetin e tij. Kur them e ka humbur, jo me dashje, por thjesht ka shitur në viktimizim dhe me patjetër është detyruar të aplocoj kërkesën shantazhuesës. A e kuptoni pra? Edhe këtu po flasim thash për një vlerë prej 50.000 euro, dhe kjo nuk është shumë e vogël. Dhe në anën tjetër, kur thash për komunikim pasiv-agresiv, shantazhuesi nuk mundet në hap të parë ta shantazhoj dikë. Ajo kishte regjistruar materiale të padisponueshme, pra foto intime, të cilat i kishte thënë se do t'ia dërgoj familjarëve të tij. A e kuptoni? Pra, ajo ka planifikuar me saksi gjithë këtë proces të shantazhit. Dhe nuk ka qenë kjo kuturu. Sa hapë mbyll syt, po e shantazhoj dhe po ja kërkoj paratë. E çash. Por si duket nuk e kishte menduar edhe procesin se çfarë do ndodh pas shantazhit. Edhe Alberta, çfarë di realisht, nëse din diçka kur ka filluar shantazhin dhe çysh ka ardhur deri te denoncime? Shantazhi ka nisur nga krisja e marrëdhënieve, pra ashtu siç edhe Ceka pak më përpara nekron si redaksi që duam që të informojmë publikun sa më mirë dhe sa më të kemi informacione sa më të sigurta. Ne ishim dhe në afërsi të vendit ku zotria jeton për të marrë qoftë edhe informacione të tjera në lidhje me këtë histori, nëse e dinin dhe apo jo ishin në dieni të kësaj marrëdhënie, pra midis 41 vjeçares dhe 71 vjeçarit, por hasëm në disa persona të cilët kishin djeni dhe s'kishin djeni dhe nuk donin edhe as të flisnin se normalisht nuk janë dhe... Zotriu jeton në Prishtinë. Po, jeton në Prishtinë edhe than që nga burimet të tjera që tani nuk e dinë se janë të sigurta apo jo, por than që zotria do kishte ikur në Malë të Zi për të bërë dhe vetvrasjen. Në Malë të Zi të shkon të kryen të këtë... Vetvrasje. Larkë qofë, por më gjithë atë fletë për gjendjen e tij emocionale se mbase si është... A kemi, më fali, a kemi informacione, vetëm një pyetje, duhet të pyet gazetarin, me qenë se kur hamendsojmë bi situatin, ose ulumtojmë, ose kemi burime dhe informacione të deri tanishme, a ka gjasa që e pandehura të jetë prezentuar me ndonjë emër tjetër, kështu po pyet, skuturu, pa qenë edhe unë informuar, por thjesht po dyshoj nga këndi im, dhe a janë gjasa që ajo ka jetuar dikur e Prishtinës dhe e ka pasur një fëmijë, po supozojmë të sëmurë. Sepse ka raste ku shantazhuesit fillojnë me këto predispozita dhe ndërtojnë gënjeshtra të tilla në mënyrë që të përfitojnë nga situata. Ashtu si që dhe ti që nuk është se ke shumë informata, edhe unë që isha në vend në afërsi të vendit ku jetonte dhe zëtria, nuk është se kishim djeni nëse
tashmë e akuzuara me iniciale LG, ka qenë, është prezentuar me ndonjë emër tjetër apo...